Justin I, Perandori I Perandorisë Bizantine. Justin I, I njohur edhe si Flavius Justinus, ishte perandori I Perandorisë Bizantine nga viti 518 deri në vitin 527. Ai u ngrit në fuqinë e perandorisë nga pozitat ushtarake, megjithse ishte analfabet dhe mbi 70 vjeç në kohën e kurorëzimit të tij. Justin ishte një perandor I rëndësishëm për historinë e Bizantit, pasi vendosi bazat e dinastisë Justiniane, e cila përfshinte nipin e tij Justinian I, I njohur për krijimin e ligjeve të reja që ndryshuan strukturën shoqërore të perandorisë bizantine. Jeta dhe kariera. Justin I lindi më dy shkurt të vitit 450 në Bederiana, afër Shkupit, në Republikën e Maqedonisë. Kariera e tij fillimisht u zhvillua në ushtrinë bizantine, ku ai arriti në pozita të larta ushtarake. Ai ishte një ushtar I aftë dhe ishte njohur për aftësitë e tij në luftë. Për shkak të arritjeve të tij në ushtri dhe aftësive të tij udhëheqëse, ai u bë një figurë e njohur në periudhën e tij. Megjithse ishte analfabet, Justin I doli në skenën politike kur u zgjodh si perandor në vitin 518. Pas vdekjes së perandorit Anastas I, kjo zgjedhje e tij ndodhi në një kohë të vështirë për perandorinë bizantine, me konflikte të shumta me fqinjet dhe një situatë ekonomike të pasiguruar. Justin I u bë një perandor që po përballej me sfida të mëdha. Gjatë perandorisë së tij, ndodhen konflikte të rënda me Ostrogotët dhe Persianët. Në vitin 526, qyteti I Antiokut u shkatërua nga një tërmet, duke shkaktuar viktima të mëdha dhe dëme të rënda. Shëndeti I Justin I filloi të përkeqësohej gjithashtu në këtë kohë. Për të siguruar stabilitetin dhe vazhdimsinë e perandorisë, ai emëroi nipin e tij, Justinian I, si bashkë perandor. Ky ishte një hap I rëndësishëm që do të siguronte që pasardhësi I tij të kishte kontrollin e plot mbi perandorinë pas vdekjes së tij. Më një gusht të vitit 527, Justin I ndërroi jetë dhe u pasua nga Justinian I, I cili do të bëhej një nga perandorët më të rëndësishëm në historinë e perandorisë bizantine. Trashëgimia, si një ndër veprat e tij të njohura në pushtet, Justin I emëroi qytetin e Anazarbusit me emrin Justinopolis në vitin 525. Kjo ndryshim kishte për qëllim të nderonte dhe të kujtonte veprën e tij dhe kontributin në zhvillimin e perandorisë. Për mbledhje, Justin I ishte një perandor I rëndësishëm për perandorinë bizantine, I cili arriti në pushtet nga pozitat ushtarake dhe ndihmoi në themelimin e dinastisë Justiniane. Jeta dhe kariera e tij tregojnë rëndësinë e aftësive ushtarake dhe liderës në politikën e periudhës së tij. Trashëgimia e tij u vazhdua nga pasardhësi I tij, Justinian I, I njohur për ndryshimet e thella në ligjet dhe strukturën shoqërore të perandorisë bizantine. Justin I lë një trashëgimi të rëndësishme në historinë e Bizantit.